Të ndëruar të pranishëm, ndëshet një pjesë të filmit dokumentar të profesor dr. Nusret Plano për femijet e vrarë gjatë luftës. I ndëruar i kryetar i komunës zoti Ladrosi, nën kryetar Shala, përfaqësues të subjekteve politike, familjarë të dëshmorëve, veteranë dhe invalidë të ushtrisë lindarë të Kosovës, i ndëruar i zoti Plana, zëri i liris, shumë e respektuara të utë, familjar të familjes Muqolli, drejtar të shkollave, mësimdhënës, prindër dhe ju të dashur nëzënës. Mirë se na erdhët në programin kulturo-artistik të organizuar nga shkolla Halil Bajraktari dhe shkolla Ali Gashi, me rastin e përvjetorit të masakrës e Baklegut dhe masakrave të tjera në vendin tonë, si ajo e Shavarinave, Vërbovcit, e delijajve të Abris, e shumë të tjera ku nuk u kushtyen as krijesat më të pafajshëm, femijet. Rënja e burrave dhe grave trimëresha për lirinë e dheut është obligim dhe nderë, ndërsa rënja e femijëve për liri është unike. Paqja dhe qetësia e tanishme rritet mbi gjakun e të rënëve dhe mbi gjakun e luleve të njoma të lirisë femijeve. Ky koncert për femijë organizohet dhe është organizuar për herë të parë vitin e kaluar me iniciativën e arsimtarit të muzikës Hajzer Gjoshi me nxënësit e shkollës Halil Bajraktari, ndërsa këtë vit këti koncerti ju bashkuar edhe nxënësit e shkollës Ali Gashi, pasi që arsimtari Hajzer punon në të dyja shkollat. Ju falenderojmë të gjithëve juve të pranishëm, e në veçanti falenderojmë të gjithë familjarët e dëshmorëve që gjenden këtu me ne. Të ndëruar të pranishëm, tani fillojmë me programin ton kulturo-artistik. Programin e hapim me këngën Masakra e Baklegut, këndon nxënësi Amir Gurguri në shoqërimin e korit. Pas kësaj këngë vjen nxënësia Uer Dalimani me këngën Laptomirë vendet e mija, në recitimin e vargjeve nga nxënësi Edmond Osmanaj dhe këngat Fala Parisit kënduar nga nxënësi Florian Krasnici. Oh,
janë të mirë pjeshke marë. Janë të mirë mriza e stane, janë të mirë o shpia e të parve, janë të mirë armë të shkreta. E ti na, e ti motër, janë të mirë, janë të mirë për satje jeta. Lam të mirë pëndet e mija, që posh duke një dal nga dal, shduke të në një kodër, shduke drini në një man. Kalaj djel që janë të mirë t'i nanë e shkreta, që me të fështira më rritë e kaqë, në kohë më atë mirë për ty unë treta, kur t'leqtinja kërkën paqë. Nona e mbejtme për së gjallit, kam e kjo kushe dit dhe ndit, ndërsa motra dekon malit, këtë dhe njëherë më kam e prit. Oh, no.